Për të dytën ditë më radh, Partia Demokratike ka zgjedhur të mos komentojë formulën e propozuar nga ndihmës sekretare amerikane e shtetit Victoria Nuland për reformën në drejtësi. Vendimi i opozitës është që të mos bëjë asnjë deklaratë përsa kohë që negociatat ende vazhdojnë, edhe pse kjo situatë pritet të përfundojë të mërkurën, kur opozitësi duhet të dalë me një qëndrim të qartë për formulën e amerikanëve, nëse e pranon apo jo. E ndërsa kampi opozitar Hesht, Mazhoranca ka vazhduar mbledhjet e komisionit për reformën në drejtësi. E sigur se deri të premten do të përfundoj shqyrtimi i paketës prej 7 ligjesh që nevojitet për të bërë funksionale reformën. Pavarësisht punës së bërë një javët e fundit, Mazhoranca është e gatshme që t'i rishikoj draftet në momentin që opozita kthehet në komision. Edhe në këto kohë që ne vazhdojmë diskutimin e kësaj pakete ligjore, janë të hapur për sugjerime dhe komente gjithmonë në funksion të pasurimit të këtyre ligjeve që do të shoqërojmë paketën e amendamenteve kushtetuese në kuvent. Një ditë më parë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u kërkoi ekspertëve demokratë të fillojnë shqyrtimin e 7 ligjeve të reformës në drejtësi për të qenë gati në rast se negociatat rezultojnë të suksesshme, ndryshimet kushtetuese votohen me konsensus.